Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja si të shkrini dhjamin e mëlçis në kohë rekord, vetëm duke konsumuar këto pije. Nëse doni të keni një mëlçi të shëndetshme dhe të largoni dhjamin ose yndyrën e cila është vendosur në të, atëherë bëni mirë që të konsumoni këto pije. Në mënyrë që të keni shëndet sa më të mirë. Por cilat janë pijet më të mira të cilat na ndihmojnë për të larguar dhe për të shkrirë yndyrën ose dhjamin e mëlçisë? Ato janë lëngjet e perimeve. Para etjes, pini një lëng të freskët me perime për të kënaqur oreksin tuaj dhe për të reduktuar mundësinë e marrjes së kalorive. Perimet kanë shumë vlera ushqyese, sidomos kur nuk zihen. Mund të përgatisni kombinimin tuaj të preferuar, i cili mund tjetë me spinaq, selino, karotë, brokole dhe tjera. Po ashtu, përzgjeret me perime janë të përsosura për t'i konsumuar, sidomos gjatë etjes, sepse ndihmojnë në shmangen e rreziqeve të zemrës, e cila mund të vijë si pasojë lartë e yndyrës. Uj me limon. Tash me dini se uji është vital për të eliminuar helmet nga trupi. Nëse i shtoni limon, do t'jetë në gjendje të pastrojë mëlçinë, dhe gjithashtu, të heqë indin dhjamor të akumuluar për rreth saj. Përbërësit që u duhen për të pije janë, një gotë me ujë të ngrohtë të rreth 250 ml-she, lëngujë një limonit. Ngrohe një ujë ndërsa të shtrythni në të lëngun e limonit, derdhe një ujë në një gotë dhe më pas pijeni lëngun. Përzjeheni mirë para se ta konsumoni. Në këtë mënyrë, ju do të përmirësoni mëlçinë tuaj, duke mbajtur indin dhjamor larg saj. Ujë artiçoku. Artiçoku është nga perimet më të fuqishme dhe më të mëdhaja për një diuretiku që ekziston. Uji i përgatitur nga zgjerja e kësaj perime është shumë i shëndetshëm, po ashtu edhe me vlera pasi pastron mëlçinën prej yndyrës dhe eliminon helmet. Pasi ta konsumoni, do ju rekomandojmë që të mos e hidhni as ujin e mbetur, as zgjerjen e kësaj bime, por duhet i konsumoni të dyja për të përmirësuar mëlçinën tuaj. Çaj i bardhë që shkrin dhjamin. Vetit e çajit jeshil njihen mirë kur flasim për humbjen e peshës, por nuk duhet anashkaluar as çaj i bardhë. Ky çaj ka përfuqi të shkrijë yndyrën, sidomos në bark, po ashtu dhe çaj i shishëm që kontribon në mënyrë të ndryshme, redukton edhe kolesterolin. Mund të pini 3 gota nga ky çaj në ditë, mund ta ambëlsoni atë me mjalt. Lëngu i boronicës së kuqe. Këto kokra të vogla me ngjyrë të kuqe janë shumë të shëndetshme, posedojnë përbërës me acide të fuqishme, që funksionojnë si enzima tretëse për shkrirjen e dhjamit dhe yndyrave që grumbullohen në sistemin limfatik. Kjo do të thotë se kanë për detyrë për të mbajtur mëlçinë të shëndetshme. Lëngu i boronicës së kuqe është i përsosur për njerëzit me kolesterol të lartë dhe diabet, sepse përmirësojnë cilësinë e gjakut. Çaji i xhenxhefilit shkrin dhjamin. Çaji i xhenxhefilit është pije e hatashme për të shkrirë dhjamin. Përbërësit e tij të ngrohtë eliminojnë yndyrën e grumbulluar në bark dhe në bel, gjithashtu edhe në mëlçi. Përbërësit që ju duhen për këtë pije janë: një gotë me ujë, gjysma e lugës me xhenxhefil të bluar. Si fillim e ngrohni ujin dhe kur të ketë marrë valë, e hiqni nga pllaka e nxehtë. Shtoni në të xhenxhefilin e bluar dhe e lini të qëndrojë në të për të paktën 5 minuta. Mund të shtoni edhe mjalt për të marrë një shije më të mirë. Më pas e pini këtë më një herë. Kanellë dhe moll. Ky është një opsion i shëndetshëm që ndihmon njerëzit të cilët duan të humbasin peshë, por edhe për të eliminuar helmet nga trupi. Mund të pini deri në 1 litër në ditë. Përbërësit që ju duhen për këtë janë: një moll, një shkop kanelle dhe një gotë me akuj, rreth 2 gota me ujë. Përgatitja. Qëroni mollën dhe prijeni atë në riska të holla. Për ata që nuk e din, riskat janë feta. E vendosni një kavanoz bashkë me shkopin e kanellës. Shtoni akullin dhe ujin. E lini për disa minuta. Më pas e pini atë gjatë ditës. Në këtë mënyrë ju do të shkrini yndyrën e mëlçis, gjithashtu dhe yndyrën e akumuluar rreth belit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Dhjamosja e mëlçisë është një nga problemet shëndetësore që ka të bëjë me akumulimin e sasive të mëdha të trigliceridëve, të yndyrës në qelizat e këtij organi.
Mërqia është e rëndësishme sepse mbron organizmin nga substancat e dëmshme dhe toksinat që ne marim me ose pa dashje nëpërmjet pijeve ose ushqimeve. Mërqia gjithashtu është nga ato të pakta organe që pavarësisht dëmtimet ose përgjysmimit mund të rritet dhe të zhvillohet si e tërë. Ky organ filtron 1.4 litra gjak çdo minutë. Mirëmbajtja e saj është të gjitha në varësi të njeriu. Të qenin mbi pesh, në moshë të rritur ose të plakur, tensioni lart i gjakut dhe yndyrnat janë faktorët e rrezikut për shfaqjen e këtij problemi. Në këtë video do të mësoni disa kura natyrale që shpëtojnë mëlçinë nga ky problem. Xhenxhefili përmirëson tretjen, sistemin respirator dhe atë të qarkullimit. Ai është gjithashtu i rekomandueshëm për djegjen e yndyrave dhe të detoksifikimit. Ne do ju ulëzojmë të merrni zhardhokun mesatar të xhenxhefilit, ta qëroni dhe ta prini në copa. E zjeni atë në 500 ml ujë. Pasi të vloj për 10 minuta, e lini të ftohet. Këtë lëng mund ta pini estë për të paktën 15 ditë me radhë. Arginarja. Nëse doni të përmirësoni shëndetin e mëlçis, atëherë ne do ju ulëzojmë që të përfshini arginarën në ushqimin tuaj të përditshëm. Ajo ngadalëson përthithjen e yndyrës në organizëm. Përbërësi që u duhen për të recet janë 4 arginare të freskëta, 2 limon dhe 1 litër ujë. Por si ta pregatisni? Zjeni arginaret në ujë dhe më pas shtoni limon. I lini ato të zjenë për 20 minuta. Më pas e kudhoni lëngun dhe e pini ato esëll për të paktën 15 ditë. Gjemgomari. Gjemgomari ndihmon jo vetëm në pastrimin e mëlçisë, por edhe parandalon formimin e gurëve të tëmthit. Ne do ju ulëzojmë të zjeni degët e gjemgomarit në 3 gota me ujë. Për 15 minuta i lini të zjejnë, më pas e hiqni tenxherën nga zjarri dhe lërini lëngun të ftohet. Lëngu duhet të pirë 3 herë në ditë për para vakteve. Repat për shëndetin e mëlqis. Kjo perime e shëndetshme ndihmon në pastrimin e organizmit dhe të mëlqis. Ajo është e mirë për rigjenerimin dhe shërimin e saj. Merni 2 repa të kuqe, 250 ml ujë dhe i përzini në një mikser derisa të përfitoni një masë homogjene. Lëngun duhet ta pini një herë në 2 ditë. Gjatë kohës së përdorimit të kurave të mësipërme, duhet të shmangni konsumimin e ushqimeve të yndyrshme, bulmetit, pijeve të gazuara, ëmëlsira dhe alkoolin, në mënyrë që të keni përmirësim më të dukshëm të mëlqisë. Yndyra apo dhjamosja e mëlqisë ose stenoza është një term që përshkruan ndërshtimin e yndyrës në mëlqi. Është normal që të ketë yndyrë në mëlqi, por kur është më shumë se 10% e peshës së mëlqisë, atëherë yndyra është e tepërt. Mëlqia është organi i dytë më i madh i trupit. Funksioni i mëlqisë është të përpunojë çdo gjë që konsumohet dhe të filtrojë çdo substancë të dëmshme nga gjaku. Ky proces ndërpritet nëse ka shumë yndyrë në mëlqi. Mëlqia më së shpeshti riparon veten dhe rindërton qelizat e reja, kur ato të vjetra janë të dëmtuara. Kur mëlqia nuk riparon veten, atëherë formohen dhëmbëza të mprehte ose ciroza. Ky lloj sëmundjes mund të çojë në probleme serioze, pasi mund të shkaktojë dëmtime të indeve në mëlqi, duke shkaktuar cirozën në mëlqi. Me kalimin e kohës, ajo mund të çojë në sëmundje më të rënda, duke e dëmtuar mëlqinë dhe shëndetin tuaj. Cilat janë simptomat të cilat shfaqen si pasojë e mëlqisës së dhjamosur? Lodhje ose parajati në bark. Mëlqia mund të bëhet me zjeruar dhe mjeku mund të zbulojë këtë gjë me anë të një provimi fizik. Oreks të dobët, humbje peshe, dobësi, konfuzion, dhimbje në zonën e sipërme të djathtë të barkut, gjakderdhje, entje e këmbëve, peshe tepërt në zonën e barkut, nivele të larta të kolesterolit dhe trigliceridëve, të përzjera, gurë në tëmth, djersitje e tepërt, sy të kuq e të tjera. Por cilat janë shkaqet e shfaqjes së dhjamosjes së mëlqisë? Shkaku më i zakonshëm i mëlqisë yndyrore është alkolizimi. Ushqimi, një dietë e lartë me yndyra mund të rezultojë direkt në inflamacion të mëlqisë. Mbi pesha ose nivele e lartë e yndyrës në gjak, diabeti, trashëgimia gjinetike, humbja e shpejtë e peshës, efektet anësore të ilaçeve të caktuara, kolesteroli i lartë, nivele të larta të trigliceridëve, hepatiti C, sasia e lartë e hekurit në gjakje të tjera. Mbrojtja e mëlqisë është nga mënyrat më të mira për të parandaluar sëmundjet.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.